polarizimi politik në diskurs që përdorin partitë politike është taktikë zgjedhore, por kur ajo... Që përsëritet vazhdimisht, apo jo? Kur ajo po zgjat pastaj, po bëhet për 1 vit, 2 vite, mastaj degradon edhe jo vetëm në polarizim, po edhe në shprehje etiketuese të ndryshme, të cilat nuk është domethënë niveli i duhur i komunikimit për politikan në niveli të tillë. Çfarë po flasim tash, kjo është okej taktik politike, por me që është taktik politike për të fitu më shumë elektorat, më shumë besim, më shumë gjana tjera, unë mendoj që, ose jo më i prirur të shoh pasojat që mbesin shoqëri nga ky lloj gjuhës, pasojat që mbesin janë shumë më afatgjate fatkeqësisht se sa fushata zgjedhore dhe se sa rezultati zgjedhor. Përçarja mbetet në shoqëni pa marrë parasysh që fushata përfundon. Dhe partitë pastaj ulen flasin tavolina apo jo, përçarja në shoqëri mbetet. Ata pastaj ndërtojnë konsensuse politike në vetveti, por shoqëria nuk ndërton më konsensuse lehtësisht për çështjet të cilat janë diskutuar publikisht dhe ka pas polarizim të ashpër. Që një shembull të fundit të zgjedhjeve të dhjetorit të vitit kaluar kemi pas një përçarje të atashme mes njerëzve që kanë jetuar në Kosovë, njerëzve që kanë jetuar në Morgat për shkak të bindjeve të tyre politike. Tash ato zgjedhje kanë ra në kuptimin që nuk është zgjedh presidenti dhe sërish është dashur të shkojmë zgjedhje. Ai mlefi fushatës, ajo përçarje që ka ndodhur në dhjetor, ajo po vazhdon të mbetet në shoqërinë tonë, fatkeqësisht, edhe efekti tani i kësaj përçarje që mbetet në shoqëni është që shoqënia nuk ka konsensus gati për kur gjë. Nuk është e bashkuar gati për asnjë gjë caktuar, qoftë për vlerat që lidhen me historinë, vlerat që lidhen me herojt, vlerat që lidhen me atë se çfarë lloj të politikës caktuar njerëzit do të ndjekin, jo politikën si parti politike, po si politikë bërje, si vendimarrje, po zonë në arsim, në shëndetësi, në fusha tjera. Trendet të reja kjo fushat, me cilat po karakterizohet me përdorim të lartë të inteligjencës artificiale në disa nivele, në mos pari në tekste. Nëse i shehmo, kemi harruar kur një politikan çfarë do rangu ka bo një gabim drejt shkrimor ose ka qit një e në vend një e. Kjo automatikisht të përmendu cili është arsyeja dhe nëse sheh gjuhën që përdoret në ato postime, është gjuhë që strukturalisht nuk është në gjuhën shqipe, me që chatboxat që gjenerojnë tekst punojnë në gjuhë angleze për shkak se large language models ose modelet e mëdha gjuhësore mbi të cilat operojnë këtu teknologji janë të ndërtuar në gjuhën angleze, shpesh shohim përkthime të cilat bëhen edhe ndryshojnë strukturën e fjalisë që do të thuaj ndryshe në gjuhën shqipe. Pastaj kemi nivele tjera të cilat po flasim për përdorim të ose kesh përdorim të fotografisë, në fakt, masej, për shkak se ne patëm rastin e zotit Tahiri nga Aleanca për Armërinë e Kosovës që u montua një fotografi me një deputete të Kuvendit të Kosovës. Edhe mendoj që tash niveli i fundit, i cili është karakteristikë kryesore për këtu, është ato që njihen si deepfake ose dezinformimi 2.0 ose dezinformata 2.0 e cila gjenerohet me video. Sot për shkak se ka mundësi teknologjike shumë të larta që me anë të një kërkese të gjenerosh çfarëdo përmbajtje në media sociale, qoftë tekst, qoftë fotografi, qoftë video, mendoj që kjo bën shumë problematike fushatën në media sociale, edhe bën shumë më të zëshme për publikun me dallu në fakt se çka është e vërtetë dhe çka jo në një përmbajtje mediale publike. Por nëse flasim për vitet e fundit, mendoj që Lëvizja Vetëvendosje është partia që e ka përdorur si teknikë kryesore zgjedhore polarizimin. Edhe kjo teknika tjetër që ti të shmangësh polarizimit e të mos argumentosh me kundërshtarin, e të mos shkosh në debate, edhe kjo është formë që kanë zgjedhur shembull partitë tjera politike deri tani opozitare. Është forma e duhur pastaj për të dhënë një kundërpërgjigje? Nëse i shohim dëmet, unë mendoj që më pak dëm bëhet nëse nuk kthehet polarizimi me polarizim në shoqëni, sepse do të kishim pasaj një përçarje akoma më të madhe shoqërore, por në esencë të dyja janë teknika të fushatës zgjedhore. Dhe çka kanë treguar Alban, që kanë arritur të manipulojnë dhe të mobilizojnë masa përmes kësaj gjuhës polarizuese apo ka ndodhur e kundërta? Unë mendoj që kjo është tregu si teknike suksesshme dhe prandaj po vazhdon me u përdorur nga politikantë,
Përndryshe, nëse nuk do të ishte teknike suksesshme në mbledhjen e votave, nuk do të përdorej nga ta. Po, dhe tani Alban, kur i përmendëm gjitha këto, apo i bje që jemi duke dështuar se që është ri për të vendosë kufi brenda ndoshta kritikës politike dhe gjuhës polarizuese urrejtëse, apo çfarë? Nuk dim t'i dallojmë shumë? Në esencë nuk është karakteristikëve që shoqënisë tonë. Na po e çojmë hallin në thojza të shoqënisë tonë në këtë situatë, por kjo është një karakteristikë e komunikimit që njihet si komunikimi i post-vërtetës, në të cilën njerëzit nuk janë shumë të interesuar me dëgju të vërtetën objektive, po janë të interesuar me dëgju të vërtetën që atyre ju pëlqen bashkë me disa emocione. Kjo është shpjegimi teorik për post-vërtetën. E në këtë situatë, mendoj që politikanët e kanë shfrytzuar mirë, sepse edhe ajo që ka ndodhur po zonë në Shtetet Bashkuara të Amerikës, në Itali, në zgjedhje, Brexit në Britaninë të Madhe, rënien e ka tek ky lloj komunikimi, i cili është komunikim i post-vërtetës, ku e vërteta objektive minohet nga diskutimi publik.